Të bijat dhe nusja e dërgojnë Shyhrete Behlulin në këtë vend përrallor. Këngëtarja Shyhrete Behluli ka një lidhje tejet të afërt me të bijat dhe rejën e saj Leartën. Ato shihen shpesh bashkë në vende të ndryshme duke kaluar kohë bashkë. Së fundmi, Shyhretja me të bijat dhe rejën e saj Leartën kanë zgjedhur Turqinë për ca ditë qejfi së bashku. Siç mund ta shihni, ato po e shijojnë çdo moment nën shoqërinë e njëra tjetrës. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.